Robo, përshëndetje. Faleminderit që komunikoni me ne. Faleminderit ju. Zoti Robo, cilat janë informacionet që mund të na përcjellni për shikuesit e Euronews Albania për sa i përket tërmetit të fuqishëm që goditi sot Izmirin? Tërmeti i shkatërrues që ra sot në zonën e Izmirit dhe në Egje, prej 6.6 balësh. Deri tani rezulton që ka 4 viktima, ka gati 120 të plagosur dhe mbi 20 ndërtesa të rënuara. Ajo që është kryesorja është që shteti turk, Ministria Turke e Punëve të Brendshme, shërbimet e emergjencës AFAD, shërbimet specializuara në rast të tilla për operacionet e kërkim shpëtimit, të cilët morën pjesë edhe në Shqipëri me rastin e tërmetit të 26 nëntorit, janë në vënd për të nxjerë viktimat nga godinat e rënuara. Ajo që është me shumë rëndësi është që kjo zonë, zona Izmirit, ka një përqendrim të madh të bashkomasve tanë të shqiptarëve që jetojnë në këtë zonë. Në zonën e Bornovës, për shembull, mbi 60% e popullsisë janë shtetas në origjinë shqiptare, bashkombas. Por nga informacionet që kemi nga shoqatat e shqiptarëve në atë zonë, na rezulton që për momentin nuk ka shqiptarë të dëmtuar. Ky është informacioni i fundit. Dhe janë deri më tani janë 4 viktima. 4 viktima dhe 120 të plagosur. Po përse... Sigurisht që ne shprehim solidaritetin tonë me vëllezërit turq në këtë moment tepër kritik dhe urojmë që numri i viktimave të jetë sa më i vogël. Ndërkaj që përsa i përket ndërtesave, zoti Robo, godinave të shkatruara deri më tani, ka një bilanc? Janë mbi 20 ndërtesa të shkatruara. Janë një zonë, një lagje të caktuara, po janë të shpërndara në qytet? Janë kryesisht të shpërndara, por janë në zonët të ndryshme. Janë disa zonat të cilat janë më të afektuara, më të prekura në tërmeti. Por edhe brenda qytetit i Izmirit, ka ndërtesa dhe godina të rrëzuara, fatkeqësisht. Po, zoti Robo, keni komunikuar me qeverinë shqiptare për ndihmë të posaçme për popullin turk në këto momente? Unë jam në komunikim të permanent me Ministrinë e Jashtme që nga momenti i parë sa u informuam për këtë dhe do të shkojmë se si do të procedojmë më parë. Ndërkaj, cilat janë këshillat, informacionet që japin autoritetet për mbar popullin turk? Ka një këshill dhe një orientim për njerëzit në zonën e dëmtuar, ku përfshihen edhe shqiptarët dhe këtë orientime kemi për dhe ne si përfaqësi diplomatike, që njerëzit të qëndrojnë larg gotinave të shëmbura dhe të vendosen në zona të sigurta. Si që thash, angazhimi i qeverisë qendrore turke, por edhe autoriteteve lokale atje që nga prefekti kryetari bashkisë është maksimal për përballimin e pasojave tragjike të këtij tërmeti. Ndërkaj, si pas mediave turke referuar Institutit të Sismologjisë, do të pasohet nga lëkundje të tjera? Si janë parashikimet? Ajo është zonë shumë sismike dhe mendohet që mundet përsërit të ketë lëvizje goditje të tjera dhe ajo që është më kritike dhe më rëndësishme është ka mundësi të ketë edhe një tsunam. Kështu që njerëzit janë paralajmëruar që të bëjnë kujdes dhe të largohen në zonat të sigurta. Po për njerëzit të cilët janë shkatruar shtëpit, cilat janë masat e menjëhershme që ka ndërmarë qeveria turke? Ka informacion të paktën për mbrëmjen e sotme? Shërbimet e emergjencës turke, AFAD-i, janë shërbimet tepër specializuara dhe fatmirësisht ky sezon nuk është sezon turistik. Atje janë të gjitha mundësitë për akomodim sigur të masiv të njerëzve që janë prekur nga tërmeti. Zoti Robo, unë ju falenderoj shumë për intervistën e drejtë për drejtë në Euronews Albania. Ju falenderoj dhe unë.